Adhuruës të basketbolit në adresën numër 1 të basketbolit vendin ton Art Motion, mirë se erdhët në edhe një klasik të basketbolit kosovar, sonte direkt nga Karagaci Pea Trepça. Efikasitetit në këtë kampionat, por Trilon Hajrizi për mrekullia atje, kërceu në sulm, nuk qëlloj, mirë po Andrew Gordon atje. Sa bukur atje e pa koridorin sim bashkët babës Minatorit Tyron White. Ja, betën rezultati barabart Chris Kaufa. Sa bukur në thelësi Maxwell, i cili lufton e lufton dhe në fund shënon. Gati për të rikthyer në lojë dhe Cockfield. Triloni për Samirin, i cili bombardon shënon. Gati 8 minuta lojë, në total 8 kërcime. 5 në sulm dhe 3 në mbrojtje. Mirë po në anën tjetër, bombardon. Edhe 10 sekonda. Shkon edhe njëherë deri në fund, i pandalshëm. Në sulm dhe përmirësimet nga shansa e dytë. Cockfield! Zo, topin nuk e kuptuan Ron Grabci dhe White. White luan atje për Ron Grabci nga pozita e ti. Sekonda loj në qerekun e dytë. White te Maxwell i për mrekuli këtë herë, pas tre herë. Bukur atje, ufa, për mbi të gjithë qaste. Tyron White! Pa, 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 pa! Shqecimin definitivisht ko ka transferi mirë. Trilon Hajrizi përgjigjet në në tjetër! Sa bukur atje Arjani tenton dhe Maxwell lufton shënon dalet mënyrë të paliuar. E ka topin kërkon blok atje nga Steph Maxwell, i cili depër kërkon blok, pick and roll, Blackshear, lufton, dhe kosh foul, nga 8 tentime, fantastik ky lojtar, Cockfield, në nën tjetër të Samiri, i vetmuar, përgjigjet, shumë shpejt nga pozicion atje, Trilon Hajrizi, atje, përbir, Maxwell, Tyron White me tabeli pandalshëm. Nuk ka hi vetja në qef. Ufa, qëfar deportimi, bukur janë. Ariani shpejt lëviz topi. White vjen topi të White. Bloki Giles Smithit për White-in. Pa! Trilon Hajrizi, qëfar mbrojtje fenomenalin nga Ty White. I cili asiston atje për Arjan Çalakun dhe time out kërkon topa të humbur. Dhe kosh foul nga Ty Cockfield. Erdemi atje për birohet atje. I thot atje shko në krah Amin Hotit, por nuk ngutet Amin Hot për ta lansuar. Tenton tani Hot. Për gati 5 minuta loj, Gordon dy fishot atje, shpejt lëviz, Valdrin Hajiu tani, dhe tani edhe treshja Valdrin Hajiu. Ka luft atje, Samir Zekiqi për Andrew Gordonin, i cilin dalet në mënyrë të pali juar kosh faull. Tyron White, për Arjan Çalakun i cili vendos të deporton, për Steph Maxwellin asiston, kjerë në fund, Samir Zekiqi për 3 pik, nuk shënon mirë po Blackshear, lufton atje, adhuruës të basketbolit, dal nga dal, po i vjen fundi